Okay, this message is the continuation of the message that was preached last Sabbath in Elbasan. Ky mesazh është vazhdimi I mesazhit që u predikua javën e kaluar në Kishën e Elbasanit. And the title of this message is How Jesus Kept the Sabbath. Dhe titulli I këtij mesazhi është Si e mbajti Jezusi Sabatin. And this first part is already available in one of my YouTube channels. Pjesën e parë e keni të disponueshme në një nga kanalet e mia të YouTube. If you try to find me on YouTube, you will find one channel just for Portuguese messages. Në qoftë se përpiqeni që të më gjeni mua në YouTube, do të gjeni që një kanal e kam veçanërisht për mesazhe që janë në portugalisht. And another channel for all other languages. Dhe një kanal tjetër ku flas në të gjitha gjuhët e tjera. So this last week, we started to upload some messages with translation for Albanian. Këtë javë filluam që të publikonim atje disa mesazhe me përkthim në shqip. Yeah. So Euxhenia also already has the link, and she may share the link with some of you. Po, unë e kam linkun e këtij mesazhi me përkthim në shqip, kështu që mund ta ndaj me ju. And I believe that by the end of next week, this message will also be available there. Dhe besoj që deri në fund të javës tjetër, edhe ky mesazh I sotëm do të jetë I publikuar atje. So I would like to share with you some aspect of Jesus' way of keeping the Sabbath. Dua të ndaj me ju disa aspekte rreth mënyrës se si Jezusi e mbajti Sabatin. That I have learned from the Bible. Që I kam mësuar nga Bibla. Just to summarize a little bit what we covered next message, the last message. Të bëj thjesht një përmbledhje të shkurtër të asaj që tham javën e kaluar. In Luke chapter 4, tek Luka kapitulli 4, verse 15 and 16, vargjet 15 dhe 16, it says that he taught in their synagogues, on verse 15. Thuhet tek vargu 15 që ai dha mësim në sinagoga. But then verse 4, it says, Pastaj vargu 4 thot, and as his custom was, dhe ashtu siç e kishte zakon, he went into the synagogue on the Sabbath day. Shkoi në sinagogë ditën e Sabatit. Well, this is very interesting. Kjo është shumë interesante. Because I believe it's the only place in the Bible that it states in a very clear way that it was Jesus' custom to be in the synagogue in the Sabbath. Sepse besoj se është hera e vetme në Bibël që e thot kaq qartazi që Jezusi shkoi në Sabat në sinagogë. So it means that he was not there by chance. Oh, by chance he was that Sabbath in the synagogue. Nuk do të thotë që ai ishte atje thjesht se I ra rruga. Well, the synagogue stands for the church today. Sinagoga është një mënyrë se si referohemi kishës sot. And some people may wonder why Jesus' custom was to be in the synagogue on Sabbath. Dhe dikush mund të pyesë veten, pse ishte zakoni I Jezusit që të ishte në sinagogë të shtunën? And there is a reason in the Bible why he was in the synagogue on the Sabbath. Dhe ka një arsye në Bibël pse ai ishte në sinagogë të shtunën. And we saw in the previous message that in Leviticus 23 verse 3, pam në mesazhin e kaluar që e gjejmë arsyen tek Levitiku. Through Moses in Leviticus chapter 23 verse 3, God said 23 vargu 3, nëpërmjet Mojsiut, Zoti tha that we should work 6 days, që ne duhet të punojmë 6 ditë, but the 7th day, the Sabbath, por dita e 7, Sabati, should be not only of solemn rest, but it should work as a holy convocation. Nuk duhet të jetë vetëm një pushim I shenjtë, por duhet të shërbej edhe si një mbledhje e shenjtë. Well, this word holy convocation in Hebrew is mikra. Kjo fjalë, pra mbledhje e shenjtë, në hebraisht është fjala mikra. And this word mikra means gathering, bringing people together.
Dhe kjo fjalë do të thotë mbledhje, pra kur disa njerëz mblidhen së bashku. So the way God expects us to keep the Sabbath, Pra mënyra se si Zoti pret që ne ta mbajmë Sabatin, if we want to keep the Sabbath His way and not our way, në qoftë se duam ta mbajmë Sabatin sipas mënyrës që ai do dhe jo sipas mënyrës që ne duam, we need to be gathered together with His people on that day. ne duhet që të jemi të mblidhemi së bashku me njerëzit e Zotit ditën e Sabatit. This informs me that if I stay at home and just watch a sermon, I am not keeping the Sabbath the way God expects me to keep. Kjo do të thotë që në qoftë se unë jam në shtëpi dhe e shikoj predikimin nga televizori, nuk po e bëj mirë mbajtjen e Sabatit. There is a lot of good sermons available on internet. Ka shumë predikime të mira që janë të disponueshme në internet. And many times I'm much tempted to stay at home on Sabbath. Dhe shumë herë unë tundohem që të ri në shtëpi në Sabat. Especially when I arrive from a long trip. Veçanërisht kur sapo kam arritur nga një udhëtim shumë i gjatë. Many people are eager to do some nice and interesting thing outside home. Shumë njerëz në këto raste do donin që të bënin diçka interesante jashtë shtëpisë. I am the opposite of that. Unë jam e kundërta e tyre. I love to be at home. Mua më pëlqen shumë të ri në shtëpi. So for me to leave my home to go to the church is a very difficult thing. Për mua që të largohem nga shtëpia për të shkuar në kishë është një gjë shumë e vështirë. But God is saying here, if you want to keep the Sabbath my way, not your way, you need to gather Por with Zoti other po people. thot këtu, në qoftë se doni ta mbani Sabatin sipas mënyrës time dhe jo sipas mënyrës tuaj, atëherë ju duhet të mblidheni me njëri tjetrin. That's why I go to the church. Prandaj unë shkoj në kishë. I go to the church because God expects me to be there. Unë shkoj në kishë sepse Zoti pret që unë të jem atje. Yeah, it's part of His plan of keeping the Sabbath. Është pjesë e planit të tij rreth mbajtjes së Sabatit. And for that reason was also Jesus' custom to be on the synagogue on Dhe Sabbath. kjo është arsyeja sepse ishte zakoni i Jezusit që të shkonte në sinagogë në Sabat. Some may believe that, well, he could go some Sabbath and others not, but here in Luke, we find out that Jesus' custom was to be there. So he would go regularly to the church on Sabbath. Disa njerëz mund të thonë që po ndonjëherë shkonte në sinagogë të shtunën, ndonjëherë nuk shkonte. Por jo, këtu tek Luka ne shohim që thuhet që ishte zakoni i tij që të shkonte të shtunë në Sabat, në sinagogë. In line with this, the book of Hebrews, Paul says on Hebrews 10:24 and 25. Të njëjtën gjë thuhet edhe tek Hebrejt, what chapter? Hebrews 10:24 and 25. Pra, sipas Hebrejve 10:24 deri në 25. He says, "And let us consider one another in order to stir up love and good works." Ai thotë që duhet ta konsiderojmë njëri tjetrin në mënyrë që të kemi dashuri. And then verse 25, "Not forsaking the assembling of ourselves together." It's a reference to that. Dhe jo të heqim dorë nga takimi jon së bashku. As is the manner of some, Siç e kanë zakon disa. but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching. Por të nxisim njëri tjetrin aq më tepër se e shihni ditën që po afrohet. Well, more than ever, we are seeing the day approaching. Më shumë se kur ne po shohim që dita po afrohet. Jesus is coming and this world is a turmoil. Jezusi po afrohet, po vjen. And the Bible is saying, when you see the day approaching, don't forsake to be together. Dhe Biblia thot kur e shihni që dita po afrohet, mos hiqni dorë nga të mbledhurit bashk. To assemble yourselves. Të mblidheni bashk. This is Mikra. Kjo është fjala mikra. This is a holy convocation according to the Old Testament. Sipas djatës së vjetër do të thotë mbledhje e shenjtë. So, just this is the summary of the part 1 of the message. Pra, kjo ishte përmbledhja e pjesës së parë të mesazhit. But now, on chapter 6 of Luke, we see something different.
Tani tek Luka kapitulli 6 ne shohim diçka ndryshe. And I believe, I believe that it happened on an afternoon. Dhe unë nga vetja ime besoj që ka ndodhur mbas dite. Assuming that they will go to the synagogue on the morning, Duke menduar që ata shkonin në sinagogë në mëngjes, we now are in another Sabbath with Jesus. Tani ne jemi në një sabat tjetër me Jezusin. So I would like to imagine you being in that Sabbath with Jesus. Unë duaj që ta përfytyroni veten tuaj si kur jeni atje atë sabat me Jezus. Where he was, doing what he was doing, with whom he was. Ku ishte ai, çfarë po bënte dhe me kë ishte atë ditë. So try to put yourself on that scenario. Pra, përpiquni që ta vendosni veten tuaj pjesë e asaj skene. Keeping in mind that was his custom to go to the synagogue. Duke mbajtur në mendje që ishte zakoni i tij që të shkonte në sinagogë. But here in Luke 6, he is found in a different environment, Tani tek Luka kapitulli 6 ai gjendet në një mjedis tjetër, a different setting. në një vend tjetër. Verse 1 says, "Now it happened on the second Sabbath after the first, that he went through the grain fields." Tek vargu 1 thuhet që ndodhi që një të shtunë, pas të shtunës së madhe, ai po ecste nëpër arat me gru. Here he is depicted in the grain fields, not in the synagogue. Ktu ai përshkruhet që është në arat me grur, jo në sinagogë. That's very interesting. Kjo është shumë interesante. I cannot imagine that he was doing that while others were in the synagogue. Unë nuk e imagjinoj dot Jezusin që të ishte në arat me grur kur të tjerët ishin në sinagogë. Jesus will never do that. Jezusi s'do ta bënte kur këtë gjë. Some people may say, let's go to nature today. Today's Sabbath, I am so tired. Instead of going to the church, let's go to nature. Disa njerëz thonë, jemi shumë të lodhur sot, është sabat, në vend që të shkojmë në kishë, le të shkojmë në natyrë. Oh, Jesus would like to be in nature during the Sabbath day. Jezusit i pëlqente që të qëndronte në natyrë gjatë sabatit. But he will never do that during time of going to the synagogue. Por ai kur nuk do ta bënte këtë gjë në kohën që duhet të shkonte në sinagogë. So assuming that the synagogue gathering was happening in the morning, I assume that this happening in the afternoon or after the the meeting was over. Në qoftë se marrim parasysh që sinagoga e kishte takimin në mëngjes, mendoj se këtu po bëhet fjalë për pasdite. Yeah, but there is more information here in verse 1. Por kemi akoma më shumë informacion tek vargu 1. It says that, and his disciples plucked the heads of grain and ate them, rubbing them in their hands. Dhe dishepujt e vet këputnin kallinj, i shkoqnin me dorë dhe i hanin. So now you can build this scenario in your mind. Tani vazhdoni që të imagjinonin me veten tuaj. Jesus walking in the grain fields. Jezusi duke ecur në përfushat me ar. It was a Sabbath. Ditën e Sabatit. His disciples were with him. Dishepujt që ishin me të. And then the Bible is describing what they were doing. Tani Biblia përshkruan çfarë po bënin ata. They were plucking the heads of grain and they were eating them. Ata I këputnin kallinjt e grurit dhe I hanin. One more reason for me to believe that it was after their gathering in the synagogue. Kjo është një arsye më shumë që kam të besoj se kjo gjë ndodhi pas takimit të tyre në sinagogë. At this point here in the morning, some of you may already be hungry. Ndoshta dikush në mëngjes kur mblidheni së bashku mund t'ju marr uria. Not me, because I ate a very good breakfast. Jo, unë se sot kisha një mëngjes të shkëlqyer. A lot of olives. Albanian olives. Wow, me shumë ullin. Ullin shqiptar janë shumë të shishëm. And tomato, a cucumber. Dhe domate dhe kastravec. Hey, I really will miss this kind of food next week. Do më mungoj shumë ky ushqimi tuaj javën tjetër. But even eating that good food, I believe at the end of the sermon, which may last like 2 hours, I will be already hungry. Por edhe pse kam rënë një mëngjes kaq të bollshëm, besoj se
pas predikimi, ndonjëherë ato predikimet janë 2 orë, prap do më marr uria. So I imagine that they left the synagogue and they were hungry and they were passing through the grain fields and they started to eat. Sipas imagjinatës time, besoj se ata dolën nga sinagoga, I kishte marrë uria dhe ndërkohë që po kalonin tek fushat me kallin filluan që të hanin. And what can you see here about keeping the Sabbath? Çfarë mund të shihni këtu rreth mbajtjes së Sabatit? I try to find in the text or in the context what were they talking about. Unë përpiqem që të gjej këtu tek teksti apo tek konteksti migjër çfarë po flisin ata në Sabat. Because it was Sabbath. Sepse ishte Sabat. You cannot have 13 people walking together, Jesus and 12 disciples, in silence. Nuk e imagjinojmë dot që të ketë qenë Jezusi me të gjithë dishepujt e tjerë që ecnin në heshtje. So they were talking something. Ata sigurisht që po thoshin diçka. Jesus was talking and the disciples were talking. Jezusi po fliste dhe dishepujt flisnin. But after looking carefully to the text and the context, I could not find anything, any clue about the subject. Por edhe pse kërkova me kujdes në tekst dhe në kontekstin më të gjerë, nuk gjeta diçka të tillë. And this informs me that what they were talking was not important. Dhe kjo gjë më thot që ajo që ata po flisnin nuk ishte aq e rëndësishme. They were talking about common things. Po flisnin për gjëra të zakonshme. Like, look to this head of grain that I got. Shikoje për shembull këtë kallirin e grurit që këputa. And others would say, oh, this one tastes so good. Dhe disa të tjerë thoshin, oh, sa I mirë që qanka. And it was Sabbath and they were walking in nature. Pra ishte Sabat dhe ata po ecin në natyrë. But what should draw my attention now is with whom the disciples were. Por ajo që duhet të tërheqë vëmendjen time tani është me kë ishin dishepujt. And at the end of this part of the text, here in verse 5, he said to the Pharisees, the Son of Man is also Lord of the Sabbath. Dhe në fund të kësaj pjese, pra tek vargu 5, thuhet biri I njeriut është Zot edhe I së shtunës. The most important thing for me to learn from this verse 1 through 5 is that they were with Jesus. Nga vargu 1 deri në vargu 5, gjëja më e rëndësishme që duhet të mësojmë është që ata ishin me Jezus. And every time I read again Luke chapter 6, I am challenged to be with Jesus during Sabbath. Dhe sa herë që e lexoj Lukën kapitulli 6, e sfidoj veten time që të jem me Jezusin në Sabat. Sometimes we assume that by going to the church we are with Jesus. Ndonjëherë ne hamendësojmë se kur shkojmë në kish jemi me Jezus. Other times you assume that just by reading the Bible or studying the Sabbath school lesson we are with Jesus. Ndonjëherë tjetër amendësojmë që vetëm kur lexojmë Biblën ose studiojmë shkollën e Sabatit jemi me Jezus. But I may go to the church to sing nice hymns and to pray, but I am just meeting my friends. Por unë mund të shkoj në kish të këndoj, të lutem, por jam vetëm me miqtë e mi. I am not focused on looking for someone I cannot see. Unë nuk po fokusohem që të shikoj dikë që nuk mund ta shoh. And walking in His presence during that day. Dhe të ecë në prezencën e Tij gjatë asaj dite. To be in the presence of Jesus is not something that happens automatically just because it is Sabbath. Të jesh në prezencën e Zotit nuk është një gjë që ndodh automatikisht vetëm sepse është Sabat. He needs to be sought. We need to seek them. Duhet që ne ta kërkojmë prezencën e Zotit. 1 John chapter 5 verse 11-12 says. E pare Gjonit kapitulli 5 vargjet 11 dhe 12 thon. And this is a testimony that God has given us eternal life, and this life is in His Son. Dhe kjo është dëshmia që na është dhënë që në Jezusin është jetë e përjetshme dhe
Biri i tij është jetë e përjetshme. He who has the Son has life, says verse 12. Ai që ka birin ka jetën, thot vargu 12. He who does not have the Son does not have eternal life. Ai që nuk ka birin nuk ka jetë të përjetshme. So I may have the church, I may have the doctrines of the church, Pra unë mund të kem kishën, mund të mbaj dhe doktrinat e kishës. I may know all my Bible and know all the doctrines of the Bible, Unë mund ta di shumë mirë Biblën time dhe mund t'i di dhe të gjitha doktrinat. but if I do not have the Son, I do not have eternal life. Por në qoftë se nuk kam birin, nuk kam jetë të përjetshme. I may be a worker of the church, I may be a pastor in the church, a leader in the church, but unless I have the Son, I do not have eternal life. Unë mund të jem punëtor në kish, mund të jem pastor, mund të jem drejtues, por në qoftë se nuk kam birin, nuk kam jetë të përjetshme. And very early this morning when I started to read these and prepare for the sermon today, Sot shumë herët në mëngjes kur fillova që ta lexoja këtë që të përgatitesha për predikimin e I sotëm. had already spent some time praying and some time studying the Bible, not related to the sermon. Unë kalova ca kohë në lutje dhe duke studiuar Biblën për një gjë që nuk kishte lidhje me predikimin. But when I started to prepare for the sermon, I realized something. Por kur fillova që të përgatitesha për predikimin, kuptova diçka. Up to that point, I had not made any specific effort to seek the Son of God. Deri në atë moment nuk kisha bërë ndonjë përpjekje specifike për të kërkuar birin e Zotit. Some people are so concerned about what is allowed and what is not allowed to do on Sabbath day. Disa njerëz janë të shqetësuar shumë në lidhje me çfarë duhet të bëjmë dhe çfarë nuk duhet të bëjmë në Sabat. I am not trying to say that that's not good. Unë nuk po përpiqem t'ju them që kjo nuk është gjë e mirë. The Bible and spiritual prophecy have some information about what is good and what is not good to do on Sabbath. Bibla dhe profecia përmban disa informacione në lidhje me çfarë është e mirë për të bërë në Sabat dhe çfarë nuk është e mirë. And this is not wrong. Dhe kjo nuk është e gabuar. But there is something that is more important than that. Por ka disa gjëra të tjera që janë ende më të rëndësishme se sa kjo. I can try to follow all the rules of what to do, what not to do on the Sabbath. Unë mund të përpiqem t'ju përmbahem të gjitha atyre rregullave se çfarë duhet të bëj dhe se çfarë nuk duhet të bëj në Sabat. And to be very much concerned about following all those rules. Dhe mund të jem aq shumë i angazhuar duke ndjekur të gjitha ato rregulla. But unless I walk with the Son of God on that day, I become like the Pharisees. Por në qoftë se nuk ec me birin e Perëndis atë ditë, do të bëhem si farisejt. Or I become so lax that I don't care about how to keep the Sabbath. Ose relaksohem deri në atë pikën ku nuk më intereson fare se si ta mbaj Sabatin. I just stop working on that day and I do whatever I want. Thjesht ndaloj së bëri punë atë ditë dhe bëj çfarë të dua. But this is not keeping the Sabbath. Por kjo nuk është mënyra se si Sabati duhet të mbahet. After reading this, chapter 6 on Luke, my conclusion is, Pasi kam lexuar kapitullin 6 të Lukës, dal në përfundimin. that the Sabbath is not an experience with the church or with a doctrine, Sabati nuk është një përjetim me kishën apo me doktrinën, but it must be an experience with the Lord of the Sabbath. por duhet të jetë një përjetim me Zotin e Sabatit. Unless I wake up early in the morning and say, Lord, help me to walk with you this day. Në qoftë se nuk zgjohem herët në mëngjes dhe them, Zot, më ndihmo që të ec me ty sot. Regardless of what I do or what I do not do, I am not keeping the Sabbath. Pavarësisht gjërave që mund të bëj ose nuk mund të bëj, atëherë nuk jam duke e mbajtur To Sabatin. keep the Sabbath the way God expects me to keep is not only required for me to go to the church. Që të mbaj Sabatin sipas mënyrës që Zoti pret që unë ta mbaj Sabatin, nuk është vetëm që të shkoj në kishë, But to develop during the week an experience of walking with the Son of God. por është që të zhvilloj gjatë javës një përjetim, se çdo të thotë që të ec me birin e In Zotit. all things I do, I must be connected with Him, Në të gjitha gjërat që bëj duhet të jemi lidhur me të, talking to Him, të flas me të, listening to His voice. të dëgjoj zërin e tij. And then
on Friday I prepare things. Dhe pastaj të premte përgatis gjërat. Friday is the day of preparation of things and the mind. E premtja është dita e përgatitjes së gjërave dhe të mendjes. Because the Bible is very clear that there are some things we are not supposed to do on Sabbath. Sepse Bibla është e qartë në disa gjëra që ne nuk duhet i bëjmë në Sabat. And the spirit of prophecy is even more specific about that. Dhe fryma e profecisë është akoma dhe më specifike në lidhje me këtë. It says, for instance, we should not clean our homes during Sabbath. Për shembull, thotë nuk duhet të pastrojmë shtëpitë gjatë Sabatit. We should not prepare food from scratch. Nuk duhet të përgatisim ushqim nga zero. Even though we can warm our food. Edhe pse mund ta ngrojmë ushqimin. We should not spend Sabbath ironing our clothes. Nuk duhet ta kalojmë Sabatin duke e kurosur rrobat. Or going to the supermarket and purchasing things. Ose të shkojmë në supermarkete të blejmë gjëra. Or perhaps going to a restaurant after lunch. Oh, well, let's go to the restaurant and pay for it. Ose për shembull të shkojmë në ndonjë restoran pas kishe dhe të paguajmë atje. Or going to a store, I would like to purchase a piece of clothes. Ose të shkojmë në dyqan të bëj ndonjë shopping. Or I will travel during Sabbath. Oh, it's Sabbath, I am not supposed to work. Then I will travel. I will take advantage of that to travel. Ose të themi, po me që është Sabat dhe nuk punoj, po shkoj në një udhëtim. But some people don't know why God is asking not to do or to do something. Por disa njerëz nuk e dinë pse Zoti kërkon që ne të bëjmë disa gjëra dhe të mos bëjmë disa gjëra. So if we miss this essential point, the Sabbath-keeping becomes something extremely boring. Po, dhe në qoftë se ne e humbasim këtë qëllimin, atëherë mbajtja e Sabatit bëhet diçka shumë e mërzitshme. I remember when I was very young and when I was living with my parents. Më kujtohet kur isha i ri, i vogël dhe jetoja me prindrit. I will go to have lunch in my friend's home. Shkoja për drek në shtëpinë e mikut tim. His father was an elder of the church. Jati i tij ishte elderi i kishës. Our aim was to get to the sunset. Qëllimi kryesor i joni ishte që të prisnim perëndimin e diellit. Because after sunset we will do what we really like to do. Sepse pas perëndimit të diellit mund të bënim gjëra që vërtet na pëlqejnë. So our most important activity on Sabbath afternoon was to wait for sunset. Dhe aktiviteti ton më i rëndësishëm i Sabatit ishte që të prisnim perëndimin e diellit. So in order not to sin on Sabbath afternoon, we will sleep. Dhe që të mos mëkatonim në Sabat, flinim. So we will close our windows and then we will sleep the whole afternoon. Mbyllnim dritaret dhe flinim gjithë pasdite. Once in a while we will wake up, look to the watch and say, oh, it's not sunset yet. Let's sleep a little bit more. Qoheshim ndonjëherë nga gjumi, shikonim orën, s'pas ka ardhur perëndimi, le të flem sa më shumë. Then when it was time of sunset, his father would call us. Pastaj kur vinte koha e perëndimit të diellit, jati i shokut na thëriste. We will have a small family worship closing the Sabbath. Kishim një adhurim të vogël familjar për të mbyllur Sabatin. And then we were really happy because we will be able to meet with our friends and do whatever we want. Dhe ishim shumë të lumtur sepse mund të takonim miqt këtë doni. Hey, Sabbath is over. Mbaroi Sabati. Sabbath was like a burden, an unbearable burden. Sabati ishte si një barë e rëndë për ne. And someone asked me a very interesting question in Argentina. Dhe dikush në Argentinë më bëri një pyetje shumë interesante. It was last year. Vitin e kaluar. And it was a pastor. Ishte një pastor që më And we were talking about this subject. Po flisnim në lidhje me këtë temën. And he said, what is the most joyful sunset? The one that begins the Sabbath or the one that ends the Sabbath? Pyetja e tij ishte, cili është perëndimi më i gëzueshëm? Perëndimi që hap Sabatin apo perëndimi që mbyll Sabatin? It will teach us where our hearts are. Kjo gjë na tregon se ku e kemi zemrën. If my heart
is with Jesus and with God, the one that starts the Sabbath will be the most joyful. Në qoftë se unë zemrën e ka me Jezusin dhe me Zotin, perëndimi që hap Sabatin do të jetë më i gëzueshëm për mua. But if I am not used to walk with Jesus, Por në qoftë se nuk jam mësuar që të ec me Jezusin, then the Sabbath will be a great burden to me. atëherë Sabati do të jetë një barë e rëndë për mua. So, what kind of rest should we look for on Sabbath? Çfarë lloj pushimi duhet të kërkojmë në Sabat? Is it forbidden to have a nap after lunch? A është pushimi që na jep mundësinë që të bëjmë që të marrim një dremk pas drekës? In no place we find that statement, Në asnjë vend nuk e gjejmë të shkruar këtë. that you cannot have a nap Sabbath afternoon. Që nuk mund të marrësh një dremk pas dite në But Sabat. I believe that my example on keeping the Sabbath, as I mentioned to you, which was sleeping all the afternoon, is not a good example. Por unë mendoj se shembulli tim, pra mënyra se si flija gjithë pas ditën, sa të ikte Sabati, nuk është shembulli mi. Some people hide themselves from life in their beds. Disa njerëz e fshehin jetën e tyre, do me thëmë fshihen nga jeta e tyre në shtrat. They don't like their lives. They are maybe willing to die. Atyre nuk ju pëlqen jeta, ndoshta duan që të vdesin, So their beds became like their graves. dhe shtrati i tyre bëhet si vari i tyre. And they hide themselves from life in their beds. Dhe ata fshihen nga jeta në shtretit e tyre. There's a lot of good things happening around, but they don't want. They want to hide themselves from it. Ka shumë gjëra zbavitëse rreth e rrotull, por atyre nuk ju pëlqejnë këto, ju pëlqejnë që të rinë në shtrat. And I believe that in my case, I was hiding myself from God and using the bed to hide myself from God, like Jonah. Në shembullin tim, unë e përdorja shtratin për të fshehur nga Zoti, ashtu si Jona. So instead of sleeping too much on Sabbath, maybe it's the case for us to wake up a little bit earlier. Ndoshta më mirë se sa të flem pas dite në Sabat, do të ishte më mirë që të zgjoheshim më herët në mëngjes. In order to find Jesus at home before we come to the church. Që ta gjejmë Jezusin në shtëpi përpara se të vim në kishë. If we don't find Jesus at home, we cannot find him at the church. Në qoftë se nuk e gjejmë Jezusin në shtëpi, nuk mund ta gjejmë atë në kishë. And then after we wake up and we seek him in personal communion, Pastaj, pas të zgjohemi në mëngjes dhe e kërkojmë atë në adhurimin ton personal, we may have our morning family worship together at mund home. të kemi një adhurim familjar së bashku në shtëpi, Then maybe the breakfast, pastaj ndoshta mëngjesin, and then preparation to go to the church with dhe our pastaj family. fillojmë përgatitjet për të shkuar në kishë me familjen. And then remember the sunset. Dhe pastaj të kujtojmë perëndimin. Closing the Sabbath is as important as opening the Sabbath. Të mbyllësh Sabatin është aq e rëndësishme se sa të hapësh Sabatin. And then let me offer you some suggestions while you are in the church. Dhe pastaj më lejoni që t'ju jap disa sugjerime se çfarë të bëni kur jeni në kishë. The main reason for me to go to the church should be Arsyeja më e madhe që unë të shkoj në kishë duhet të jetë kjo. I am saying should be because not always is. Po them duhet të jetë sepse nuk është gjithmonë. Should be seek the Lord. Arsyeja më e madhe që të vi në kishë duhet të jetë që të kërkoj Zotin. I am so frustrated because many times I'm saying myself, I go to the church to sing, to listen a good sermon, but I am not seeking the person of Jesus. Shumicën e rasteve, po them edhe për veten time, shkoj në kishë për të kënduar, për të kaluar kohë me të tjerët, por jo për të kërkuar Jezus. So through all activities during worship, I should be seeking the Son of God. Gjatë gjithë aktiviteteve për gjatë adhurimit, unë duhet të kërkoj Zotin. Singing, prayer, Bible study, and offerings. Kur këndoj, kur studioj Biblën dhe kur jap ofertat. Another thing I'm focused on is to be aware of distractions.
Diçka tjetër që unë fokusohem është që të mos shpërqendrohem. Yes, Sabbath keeping is a social experience, but much more than that, it must be a spiritual experience. Sigurisht, mbajtja e Sabatit është një përvojë shoqërore, por më tepër duhet të jetë një përvojë shpirtërore. That's why those who are leading the worship service should have in mind how to develop a worship environment. Prandaj drejtuesit e adhurimit duhet të mbajnë në mend për të gjetur mënyrat më të mira për një mjedis adhurimi. Which kind of hymns I will choose? Çfarë himne do zgjedhim? Those to entertain people or those that will lead them to Jesus? Ato himne që vetëm i zbavitin njerëzit apo ata që i drejtojnë ata tek Jezusi? And what about my offerings? Po ofertat. Sometimes you are ashamed to collect offerings at the church. Donjëherë ne kemi turp që të mbledhim ofertat në And this kishë. happens because we don't understand why we are collecting offerings. Dhe kjo ndodh sepse ne nuk e kuptojmë arsyen pse i mbledhim ofertat. We are collecting offerings not to help the church, Ne i mbledhim ofertat jo që të ndihmojmë kishën, but as a recognition that we were already helped by God, the owner of the church. por si një shenjë që ne na ka ndihmuar Zoti, i cili është pronari i kishës. So every time he gives us something, we give him something back. Sa herë që ai na jep diçka dhe ne i japim atij diçka si këmbim. It is an act of faith in him. Është një akt besimi në Zotin. I recognize that you have given me something and I am giving you back something. Unë shpall që ti më ke dhënë diçka dhe unë të jap diçka në këmbim. And I do that because I believe you are powerful enough to sustain me. Dhe unë e bëj këtë gjë sepse unë besoj se ti je mjaftueshëm i fuqishëm që të sigurosh për mua. And then we study his word. Dhe pastaj ne studiojmë While inside fjalën the e church. tij. Well, summarizing it, Për ta përmbledhur, Sabbath keeping is not intended to be an experience with a day, with a church or with a doctrine. mbajtja e Sabatit nuk është krijuar për të pasur një përvojë me ditën, me kishën apo me doktrinën, But with the Lord of the Sabbath. por me Zotin e Sabatit. It is more related to what you do, your intention in doing something on Sabbath, than with what you cannot do. Qëllimi duhet të jetë në atë që çfarë ti mund të bësh në Sabat dhe jo tek ajo çfarë nuk mund të bësh. So, and then something must become very clear to us. Why are we suggested and asked by God not to do some activities on Sabbath? Dhe pastaj duhet të jetë e qartë kjo pjesa sepse Zoti na thot që nuk duhet i bëjmë disa aktivitete në So Sabat. if you ask someone to sit in the sofa for a whole day and do nothing, if you ask someone to sit in a sofa and do not do anything Në qoftë se i during kërkon the whole day, dikujt që të ulet në një divan dhe të mos bëjë asgjë, përveç se të rinë në divan gjatë gjithë ditës, this will be a terrible experience for that person. Kjo do të jetë për atë person një eksperiencë e tmerrshme. So it must be very clear to us that God is asking not to do some things because he expects us to do another thing. Duhet jetë e qartë për ne që Zoti na kërkon që të mos bëjmë disa gjëra në mënyrë që të bëjmë disa të tjera. And this other thing is the most important thing we should do on Sabbath, Dhe këto gjërat e tjera janë gjërat më të rëndësishme që duhet të bëjmë në Sabat. which is to spend much more time than we spend in the other days of the week to seek the presence of the Son of God. Gjëja kryesore është që të bëjmë shumë gjëra të tjera në mënyrë që të kemi mundësinë të bëjmë të kërkojmë Zotin shumë më shumë se sa që kërkojmë ditët e javës. So when we are unable to find the Son of Man, Dhe kur ne jemi të aftë për ta gjetur birin e Perëndis, the Sabbath experience becomes an embarrassing source of bitterness. kur ne nuk jemi të aftë ta gjejmë birin e Perëndis në Sabat, atëherë Sabati bëhet një përvojë hidhërimi And frustration also. dhe frustrimi gjithashtu. Well, I believe that the Lord is inviting us
to seek His presence in the Sabbath. Unë besoj se Zoti po na fton që të kërkojmë prezencën e Tij në Sabat. To be like the disciples, walk with Him. Që të jemi si dishepujt, të ecim me të. Frequently, to be outside in nature, it's a good thing to do on Sabbath. Shpesh të jesh jashtë në natyrë është një gjë e mirë që mund të bësh në Sabat. Provided you are going there with Jesus like the disciples. Me kushtin që të jesh atje me Jezusin, ashtu siç ishin dishepujt. Otherwise, it's not keeping the Sabbath just for being in nature. Në të kundërt, nuk është mbajtja e Sabatit kur je në natyrë. As well as going to the church. If you are not with Jesus, you are not keeping the Sabbath, even you are inside the church. E njëjta gjë ndodh edhe me kishën. Në qoftë se nuk je me Jezusin, edhe po të jesh në kishë, nuk e mban Sabatin. Because keeping the Sabbath is an experience with Jesus, not with the church and not with a doctrine. Sepse mbajtja e Sabatit është një përvojë që ti duhet ta kesh me Jezusin, as me kishën, as me doktrinat. May the Lord bless us as we keep His holy day, the Sabbath. Zoti na bekoft ndërsa mbajmë ditën e Tij të bekuar që është dita e Sabat.